Modelja e njohur shqiptare i hon jashtë vendit. Ka një djalë me futbollistin Eriona Sulejmani bëri bujë me fejesën në mediat italiane. Kush është personi famshëm që i ka rëmbyer zemrën? Modelja nga Shqipëria Eriona Sulejmani ditë fundit ka qenë në qendër të mediave roz në Itali. Pasi po përflitet se ka nisur një romans të re me protagonistin e Uomini e Donne. Media italiane kanë dhënë lajmin e fejesës në pranverë shoqëruar me fotot nxehta të çiftit, ndërkohë që ata janë me pushime në Puglia. Pasi mediat italiane njoftuan për fejesën që sisht e bërë ende publike, ishin vetë ata që pasuan lojën me postimin e fotove bashkë në Instagram duke u deklaruar të fejuar. Ndër fotot e fundit bie në sy poza me Bastianon, por këtë herë duke qëndruar në krahët e tij. Syt nuk gënjej, shkruan Eriona në foton e publikuar. Kujtojmë që modelja është bërë e njohur për opinionin e gjerë fal divorcit problematik me futbollistin Blerim Gjemaili, me të cilin ata kanë një djalë. Modelja foli gjatë në media duke deklaruar se do të publikonte edhe një libër për të rrëfyer gjithçka të vërtetë që fshihet pas imazhit perfekt të futbollistëve, edhe pse ti është grua futbollisti është një ferr. Pas këtij divorci ja deklaroi se kush do të lidhej më me një futbollist sërish dhe duket se e ka mbajtur fjalën. Me fotot e fundit modelja nga Shkodra konfirmoi vetë thashëthemet e kohëve të fundit që flisnin për të dashurin e saj të ri, shumë simpatik dhe i njohur në botën e televizionit italian, Alessandro Bastiano. Çifti i ri ka zyrtarizuar fejesën në Instagram me një sërshkrepjesh dhe dedikimesh romantike. Së pari një selfie në makinë, pastaj një tjetër buzdetit dhe në fund një foto duke pozuar në një restorant romantik. Këto ditë Riona dhe Alessandro janë me pushime në Puglia mes diellit, detit dhe ushqimit të mirë. Dhe këto pushime ishin rasti më i mirë për të deklaruar fejesën. Por kush është 32 vjeçari Alessandro? Gjithashtu baba i një djali 5 vjeçar Nicolò dhe lidhja e tij me Clementina Deriu. Alessandro ishte një pretendent i Uomini dhe Donne, programi suksesshëm i Maria De Filippi. Në veçanti, Alessandro u vlerësua shumë nga publiku, siç dëshmohej nga memet e shumta dhe faqet e tifozëve kushtuar atij.